rasti I kundët më dhe. Në që se urdhon një me bo punë këqia, e nga rëmë punë të mira. Allah I na rujt, stakfirullah, ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. S'ka thonë se lën karton, ti thave. S'ka thonë pejgamberi. Ka thonë kështu. Men ra minkum munkaran falyughayyir bi yadihi. Kush shani të keqe, le ta ndron me dorën, me forcën, me dorën e vet. Fa in lam yastati fa bi lisanihi. Nëse nuk mundet, le ta ndron me gjuhë, gojërisht. Si dopt, shumë me forcë mundet. Atëherë me gojë pak. Fa in lam yastati fa bi qalbi. Nëse bashkë me gojë s'mundesh me reagu, thot fe bi qalbi me urejt, domethënë me urejt. Edhe thot fa dhalika edhe aful iman. Që kjo e fundit veç me zemër, ma e dofta e imanit. Para shtrot pyetja, po çfarë ka e bën? Të keqën, çfarë imani ka? Allah I na rujt. Ki veç me ndit se është keq, a di më ma imanin ma do. Pa që e bëj ka? Allah I na rujt, domethënë, ha? Më thënë ai që e bon ai A di pse? Se shiko, imani është e ti, nuk është gjë e prekshme, nuk është që e prek, është e ti ajo besim, gjenja është imani. Shikoni, edhe njeriu kur I ban do vepra, sidomos kur janë sa më të shumtume, domethënë njeriu kur ban zina, kur vjedh, kur rren, kur pi alkool, çfarë thon pejgamberi sallallahu alajhi wasallam? Imani është I ati sa e ka besu. Imani thot I largohet. S'munët me ndejt imani deri sa o të bëhat vepër. Pret të mbarojet këthejet. Ti këthejet se I ati është imani. Apo? Edhe ri thot si hije mbi kokë deri sa të mbaroje. Subhan. Aha? Qa imani këthejet? Me qatë imani shka? Dhe me thanë. Një ma shumë. Ajo pa iman. Jo, imani ati është. Ama qatë vepër të rizadapoja I largohet, e nëse mbaron me qatë vepër, qa imani këthejet edhe me qatë shkon. Adi? Allah I na rujt. Adi? Subhanallah, vepër e shumtume. Vepër e shumtume dhe imani s'do venet. Ati. Mbarë e thët veprën po. Por na. Kur e kujtën e Gjibril alayhis ke kjo merr iman. Nëse ne Gjibril alayhis I thotë ju dini me domosdoshmë shaki musallate. Po. Se kuptova bashkë këtana. Domosdoshmë presi për bëhet imani. Po. Vetëm mesatare e ke shkruar domosdoshmë s'u ne kuptoj bash qartë se Gjibril alayhis I përgjigjet me një përgjigje që I thotë me domosdoshmë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Allah. Jo, po, a di pse kam sjell këtë hadith? Jo. Muhamedi përgjigjet. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam përgjigjet. Ai e pyet Xhibrili. Domethënë mirë, po, shikoni ka filluar me pyetjen e parë për Islamin ja ka pyet. Unë po duam ju sqaroj këtë se si grada I ka përmend këta. A kupton? Si grada. Se na faktikisht kur flasim librat e akides, me çka fillohet? Me imanit. Ama ti për sqarim, me vërtet çka është iman. Këtu a she? Si shkojnë si grada këta. Shiko Allah subhanahu wa taala kur thot për besimtarët, janë vëllezër, si thot? Arabisht. S'ka thoni inamel muslimune. Mendoj që I erdhë mesazhi. Ku ishe? Me dostapin ki që me thonë Allah subhanahu wa taala vllazërien si ka thonë innamal mu'minuna ikhwa, s'ka thonë innamal muslimuna ikhwa. Edhe pse musliman këtë vllazër janë atë se hadithi ka el muslimu akhul muslim. Muslimani është vllai muslimanit. La yadhlimuhu, atë po nuk I bën zullum, wala yahqiru, nuk I nënçmon. Apo edhe hadith ka. Vesh në ajet kur ka treguar Allah ka thonë në bazë të imanit. Për shkak të imanit, do të thonë ki I vllaz. Shembull, më bëni halal? Allah subhanahu wa taala çka ka thonë? Inna alladhina amanu wa amilus salihat, inna alladhina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lahumur rahmanu wudda. Ata të cilët
Ha? Amenu, besojnë, edhe bojnë vepra të mira, Allahu mes tyre ka me bë dashuri. Kanë me dash vetë, i bashkon imani dhe veprat e mira i bashkon njerëzit. I bashkon pse bashkon veprat e mira. Apo, e s'munët tash ti, domethënë, me pas dashuri të madhe, dikush falet e krejt e agjeron me një që zinaçara apo kujt. S'munët atë. Vjen desh. Allah subhanahu wa taala nuk përjashtot ajo. Ajo është apet një vllajot. Ama dashuria kur do të bëhet dashuri, do thonë që përmend Allah, kur ti lën mëkatet, s'mund të, do thonë me mëkatet dhe masjedi, ndonjëherë ndodh që dy vllazët duhen për Allah, nuk ndahen për pas se njëri ka bërë një mëkat. Shkaku i ndarjes atyre ka qenë një mëkat. Subhanallahu, Allah na ruaj atë. Allah na ruaj. Po Allah. Kjo tema ishte për ajetin 32. Po. Allah Ki lezume vëmendje. Do thonë, ha? Se do me thonë? Ha? Urna vla? Ha? Pa di. Se e pak për nëse kam qenit keqe me ndalu me dorë. Shambull, me këdalin për jashtë ka subhanallah gjënë që janë ndodhin para se tonë, si me vepru të usha. Po, ka thonë Ibn Qayyim el-Jauziyja. Ka thonë Ibn Qayyim el-Jauziyja se kjo me ja fillu në ashtu. Shika, njeriu do të më qenë shumë, do më thoni, thot Ibn Qayyim el-Jauziyja duke shpjegu bashkë këtë rast thot, se njeriu do t'i parashikon pak edhe pasojat. Edhe thot, nëse ti do të ndrosh një të keqe, e ajo ka pasojat, sjell këqija më të mëdha se sa i ke bë, sa i ke reaguti, atëherë thot mos reago. Pse thot? Ti të ndrosh një e bjen dam më të madh, nuk është qëllimi këtu. Nëse e ndron një të keqe, edhe mund të sjell çaq dam, do të thonë, na i parashikojmë do gjana, apo për shembull me marr këtë gotën. Ke çtu me pa, secili që kalon e shtin pak. Pse? Se mund të mërzu, ashtë këtë dini, se mund të mërzu. Edhe kur dalë mi jashtë, e dim se çka ndodh, mi bëha do punë. Apo, e tash nëse mund ta dim se nëse reagojmë dikun, edhe mund sjell dam mirë, po nuk sjell dam shumë, dobia është më e madhe, atëherë thot Ibn Qayyim el-Jauziyja thot këtu mundesh me zgjedh ti. Ti zgjedh. Kime reagu po me zgjedhjen tane. Apo? Edhe këtë duhet me pas këtë urtësi. Nëse ta merr menja, domethënë shihet se dobia vjen më e madhe nëse reagon, e ki thot obligim me reagu. Sipas këtij hadithit. Apo Allah subhanahu wa taala shikoj ka mëshirë edhe që kalon këtë fe. Pra pejgamberi sallallahu alajhi wasallam i përmend këtë, mundesh këtu mirë, s'mundesh ndryshe, po s'mundesh këtu edhe me zemër. Edhe me zemër, domethënë mos ta ndish se çaj mëkati është në rregull, ja. Të pikëllohesh, domethënë se bon ajo. A është e qartë? Po, se më ardhesh me dal. E çështon. Tjetër diçka? Shembull për çështje pektore ç'tash. Po. A bën mi marr sipas mi analizu edhe me dhënë një farë mendimi apo me u bazu veç në hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam edhe veç në bazë aty në direkt mi marr ato komentime do ato hadithe. A janë hadithe që do të thonë në mënyrë metaforike thona apo janë shumë direkte? Ja. Nuk ka metaforë aty. Janë do të thonë shumë të qarta, drejt për drejti, po edhe diçka, nisen po ta tregoj. Shpresoj që të më kuptoni, kështu do të mundohem të jem sa më qartë. A diçka, kush ka, do të thonë, ka arrit ta studion mirë, do të thonë fen edhe Kur'an, edhe hadithin, e sheh se krejt i gjen aty. Nëse dimi me perceptua ata mirë. Krejt i gjen. Në Kur'an edhe në hadith. Nuk më thanë çdo sens që ndodh deri në ditë kiametit edhe çka ka më ndodh, krejt përgjigjet i gjen aty.